Janë akoma shfaqjet e para të vrasjes së Maratit, vënë në skenë nga Arben Kumbaro në Teatrin Kombëtar. Është një projekt disa vjeçar i regjisorit i cili së fundmi e motivon prurjen e dramës së Peter Weissit me radikalizmin ekstrem si shqetësim urgjent i kohës sonë. Si e përkthen Kumbaro në skenë? Drama e autorit gjerman, shkruar në vitin 1964, përkthyer shqip nga Ardian Klosi, ka një subjekt të njohur historik, por ndërtuar me një stil as pak tradicional. Revolucioni francez, i parë në orët e fundit të Maratit, si përballje e këtij njeriu të veprimit me Markezin de Sade, njeri i imagjinatës. I mbyllur në çmendinën Charenton, Sadi vë në skenë me të smurët mendor për ndjekjen dhe vrasjen e Maratit. Këtu qëndron vështirësia e tekstit dhe sfida e regjisorit për të ndërtuar një teatr brenda teatrit, një lojë brenda historisë, një aktrim të dyfish të çekuilibrit psikik dhe personazheve historik. Këto janë shtresa të veprës të cilat Kumbaro i ka shtypur dhe njëjsuar. Ai na jep një spektakël korrekt, por të shesht. Pasuria e analizave filozofike, larmia e kundërthënieve për figurën e Jean-Paul Maratit janë kripa e këtij teksti, jo vetëm që janë shkurtuar në momentet fiksionale, por edhe pjesët e vërteta të fjalimeve dhe traktateve te të cilat është bazuar Peter Weissi janë transferuar në një polemik të tharë politike, me të majtë dhe të djathtë, me turmën në mes. Hervin Çuli është Marat jakobin radikal me gjuhë pamfletike, kur dodonim të na shfaqte me distancë utopinë dhe të sëmurim paranojak të Charentonit. Sadi është tepër personal dhe i vetmuar për Viktor Justin, aktori e përballë politikisht këtë figurë që vetëm politikë s'mund të bëjë. Unë për vete kam hequr dorë së marrëri me të. Në frymën e ndezur të revolucionit, regjisori përfshin figurën e Charlotte Corday-t me Luli Bitrin aktore, një zgjedhje e paqëlluar. Kumbaro e imponon si ikon të shfaqjes përcaktuar nga qasja e tij politike. Monologët e mrekullueshëm të Corday-t që i përshkojnë imazhe të përgjakura të Parisit në anarki, Bitri reciton me një zë pangjyrë, ndërsa trupi i saj është i kurdisur në një tik-tak lëvizjeje artificial dhe monoton. Kumbaro i vë Corday-t maskën e zezë të vrasjes, duke montuar vetëm së jashtëmi një shenjë me qarkullim të gjerë në kohën tonë që vjen nga krimet ISIS. Por asgjë nga ky lloj përdorimi që Kumbaro i ka bërë edhe në superprodhimet e mëparshme, Rëshajët apo Franku i Pest, nuk mund të zbërthej tema universale për një mjedis lokal si yni. Publiku ynë, sikur të jetonte në 1800-ën e revolucionit, shikon një spektakël të historisë politike i ambalazhuar me drita dhe ngjyrat e skenës. Ilustrimin me imazh të vrasjes së Maratit e kemi të kufizuar, sepse kësaj here ka funksionuar rreptësisht ndalimi i filmimit dhe marrja e fotografive nga shfaqja. Këto 4 minuta i kemi dhurat nga Teatri Kombëtar që i ka përgatitur për mediat. Duam të besojmë se po mbrohen të drejtat autoriale, por mendimi na erëzon aty për aty mesazhe shoqëruesi teatrit. Për ju të dashur gazetar që jeni pjesë e korrjes së suksesit të jashtëzakonshëm të kësaj vepre. Ajo që besojmë vërtet është se drejtori Çuli e vetmja gjë që ka huazuar nga lëkura e Maratit është demagogjia. Vuani si që vuajtja i mbi kryq, sepse sot i kështu do.